Fëmijë, o motër shira. O përdhonusat e vogël, ha? Hajde pra, hajde. Del o bish, nuk si ka dalë shpirt kazma, del rëp, ha? E, t'ja kam nis me të tonë me të këtë TikTokun, ty fire ta shifsha motrën, ty kebe ta shifsha motrën, ty gjak ftofti ta shifsha motrën, ju terroristat e vogël që shkruan këtu, ta shi motrën, hajde pra, ku e ke të elpidhin, ha? Hajde një gëngët e TikTokut jam të të pret, do të shkërdhej rëp, jo të më shkruj në internet, ha? Do të shi kurven ty jam të të pret o bish, jam të të pret rëp, ha? Hajde mi thith një shtë bole, e, fop, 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 mi tërheqni, hajde një, hajde një ju përdhënusa, fëmish, hajde një herë, hajde një ke baba. Hajde ju përdhënusat e fëmive, hecni krejt ke baba, ashtu, hajde një, ti klevja, shh, shh, pusi boj se di para shpije të zhuj ke vorri, shh, shh, ti, cak, e shefunit, ti kozak, ke dëshirë me të qiti video, si këcen ajo bukuroshja lakurish në kravat, ha? Ke dëshirë ti kozak se shesh për video ti bëhet shiri i vogël, ha? Po me ty do merrem më në fund me ty kozak. Ty të kam të funit. Ty fire që shan Kosovart edhe shan viktimat, shan fëmijë ta shifsha motrën familjen. Ty kebe që shan Kosovart, shan fëmijë ta shifsha familjen. Ty gjak ftofti, që jeti atje nga Saranda, unë të dhes më Sarandë shi motrën, ha? Nuk shef shpirt kazma, unë të dhes më Sarandë shirë. Ty Albanikolli, ti bëhet shirë më pri mirë dite, se të kanë ndru mentalitet, ti bëhet shirë mirë ditar. Që më shkruan ti ganga, hajde pra, hajde. Jam t'ju prit, ajre din e pasha, o ku e ke marrë ushtrin, o malet e Dibrës, o qnaka. O prit edhe një byth, një byth tjetër. Një sekond, Tymet Hyseni. Tymet Hyseni që më ke shkrujt mesazh në privat, jam ganga këtu ta shifsha familjen goja Met Hyseni, ha? Hajde pra, jam të të prit o ganga, rëp, jam të të prit. Jam të të prit o bukurosha, ku i kini këta pidhat, ha? Jo të më shkrujt ta natën, ku i, ha? Hajde a pidha, hajde një. O, me gjujten, ha? Me vranë, rëp. Pusi boj, u lezanin, vi para u borrit ta shi mamin, ha? Ha? Le Big Fabi si hang shkarin ti, e Alex Visha, të dyve. E asë ju pidha tjerë, me ju pidha tjerë e kam, me ju bukurosha, me ju terroristat përdhënusa femnash, fëmish, hajde një ju terroristat e vogla, po the këtë flamurin ta shifsha, motrën, po the, po the të shi rëp ngoj, po the herë. Po the motër shirë këtë flamurin amerikan si ka bole shpirt kazma mirë ditar prej Amerika, ha? Po the se ta shi kurven, ha? O terrorist i vogël, po the, po the, po the këtë flamurin, po the rëp. Po the se ti shi rëp ngoj. Po the terrorist i vogël, po the! Ha? Po the bëth shirë interneti. O ganga, ha? Hajde pra ganga rëp. O pidha. Del, del që shto, jo të vu fotografin, dil ke arushat e zeza, ha? Maserati pra qifsha rëp, ha? Chevroleti i zi këto të të pret me qi motrën është, të dyja bashkë. Qi motrën është, të dyja bashkë. Istave motër shqira, përdhunusa femnash, kërcënusa interneti, më shani karin të nditën, ha? O motër shqira, ju se qeshni për video, do me qesht Alban Nikolli, fut një një qesh me ju 470 vetë, o Alban Nikolli, o byth shqir, që i ke vjedh lek vllaj tanë edhe lek të mia i ke harë të luj bigjot. Fut një një qesh me herë çuna, fut një një qesh me tanë, shton, tanë, krejt, krejt populli, kush ju shan ju, ja shifshat vdekmit në vërë. Edhe mos u kërcënoni, mos t'ju haje kari, kush ju kërcënon një mesazh ma dërgoni në Amerikë bi e gjesha nanën në arkivol mrena jave të sjell në Amerikë aty edhe lek sa dushë, ha? Hajde, pidhat e internetit, hajde, hajde. O fire, ti që shan Kosovar, ta shifsha motrën goj o fire, ha? Ta shifsha familjen edhe njerëz ka ke mrena. O kebe, ti që thu jam serb, e shan Kosovar, ta shifsha familjen. Ty që të futi Alban Nikolli me sha shpirt kazmen, ha? Ta shifsha familjen o kebe, ha? O gjak ftofti nga pidhi i motrës, o terroristi i vogël. Ti që shan Kosovar, degradusi, o ja u shifsha dekmit gjallë motrat. Hajdeni! Ecni ke baba motër shqira, hajdeni ke baba. Hajdeni ka dal, po theni gomat, po të një gomat, ja u shi motrat, gojo rrët karit. Ku e ke Alban Nikolli atë el pidhin, ku e ke atë el pidhin, hajde pra, hajde. Ha? Ja, diamantin blu s'kam punë në fikur. S'më ka rënë qaf diamanti blu. Diamanti blu i kanë dhënë lek ta motër shqirat për me më sha mu edhe më ka marrë në telefon më ka tregu si që i kanë dhënë shanit. Ha? Si që i kanë dhënë shanit, ju që shani Kosovën ja u shi motrat në gojër. Ju që shani patriot të mi jau shirëp në gojë ju terrorista. Ju mi ju kosovarët keni një bablok kështu një mirditor i ka bolet ma të mëdhej se FBI-ja, janë gjutë o kardera. Shtyni jau shi motrat vetëm fort vinë si mejt, ha? O mej. Po si boj o lezanin se të vi para shpije ta hap vorrin shi motrën, ha? A pidha. O nuk fana, hajde herë këto nuk fana. Hajde herë nuk fana në live, hajde herë nuk fana në live. Po erdhi video me zhujti, me vranët. Hajde herë nuk fana shtu në live herë, hajde nuk fana këtu në live herë. Hajde foto nuk fana në live herë, ha? O motër shira, ju një mësu me kërcënu femnat, unë jau kam marrë edhe femnat, s'ju la me shfrytzu prostituta, si jau shi motrat, ha? Jau shi motër. Hajde nuk fana dërgoje pak live një herë shtu. Tregoju këtyne byth shirave 18 vjeç mafiozave më të mëdhenj në Shqipëni, jau kam marrë të vajzën nga Fushkruja se e kërcënoshin edhe e shishin me zort në rrugë. E, hajde, jam të jam me rob në kish. O, dile nuk fana, dile futu në live këtu. Tregoju se jau kam shi motrën. I kam marrë vajzat shqiptare, nuk ja kam lanë mafiozave më të mëdhenj mi shfrytzu prostituta. Jau shi motrat ju pedera, o kara. Hajde pra El Pidhi, hajde. Hajde Alban Nikolli, ku i ke këta gifterat nga Amerika? O gjujcat, ha, gjujcat që din si pidhi nga mrapa, hajde. Hajde e motër shqir, hajde. Futo, o nuk fona, din nga kisha, futu në live tani direkt. Din nga kisha. Edhe shifi kush është shpirt kazma pidha nënë. Jeni mësu të shfrytzu prostituta, unë jau shi motrat, eh? Unë jau shi motrat, jau kam marrë vajzat, si jau kam lënë me i shfrytzu, s'ka pidh nënë që i shfrytzonër. Pa qanë vdekur në shpirt kazma, a kuptot ju motër shira? A rritin e mirë që ganë, hajde ti miru si gjini, ha? Hajde o gangster, hajde provoj ha? Hajde pra byth shira, hajde! Mafiozave ma të mëdhenj në Shqipëni ju kam fut karin goje motër shira, ha? Të shfrytzu femna në për lokale, ja se po vi. Hajde pra jam të të prit. Hajde po si boj ule zanin se të vi para shpije ta hap vorrin shi motrën. Hajde të nezër kivolin, unë jam karter mirditor, tek pull në Amerikë. 400.000 dolar makinat shifsha motrën, hajde. Hajde një ke baba motër shira, hajde. Hajde një lypsa TikToku, o gofonca, hajde një. Hajde një ke baba, putheshit flamur, jau shifsha, rë, puthni ju terrorista. Puthe se ta shi motrën. Puthe se është baba në Amerika rrët kari. Ju Kosova jau hëngsha zemrën, mos u mërzitni se e keni mirë ditë shtu, si jau shi motrën këtyne që ju shanë. Hajde një pra. O Alban Nikolli, ha, byth shirë TikToku, byth shirë mirë dite. Ku ka katolik që shitet për pare, ata shifsha kurve, ha? O byth pule, ha? Ti gangster, ti shia mot, ti që i thush Alex Vish, kam përqit videot sot në orën 8 tonë, videot janë në internet. 991 telefonin tjetër, Aleksandër, ta shifsha familjen goj nga Suedia. O terrorist i vogël, hape pra, hajde ta qi mami një qik, hajde, hajde ganga, hajde, hajde.